Lajmi se një 40 vjeçare nga një fshat I Lezhës ka zonuar vjehrrin, bëri bujë në rrjetet sociale dhe në media. Bëhet fjalë për Valentina Pemaj. Kjo e fundit pas një përplasje verbale me vjehrrin, e gjeti veten protagoniste të një konflikti të dhunshëm për arsye banale. E ftuar në emisionin ABC e mëngjesit, ajo gjeti guximin për të rrëfyer si asnjëherë më parë vuajtjet për vitesh të saj dhe të familjes, si pasojë dhunës së të moshuarit, duke hedhur poshtë në këtë mënyrë të gjitha spekulimet se ishte ajo që dhunoi vjehrrin e saj. Unë në disa matësi punëtorit prej, thashtë të unë, bashkë me burin, jo unë, po edhe burin bashkëshorti, dhe me thani sa, do I presim, unë. Ja, li vogër sa mami, sa he, hajde sa se ashtu e banë lala sa për një lek, me lazin sa se pësi për unë. Sa kush, sa thonë, sa ty, sa he, sa shpej kam thonë, kush një të tim, ma I sa se su, sa me prej, sa unë, di bajnë, unë, kësej, unë, me thani në fjarë që unë, në palë. Po ti na vetëm për vetëm femra, do të thotë ai flas, më thon, po kështu nuk mundam mi, fjalë për fjalë nuk mund të them çka ka thënë. Unë në atë moment e thash, o lali thash, a din se çe do thani thash, këtu fol për mua thash, jam Nusja, jam nëna katër fëmijëve thash në shtëpi tonë. Thash ti më thon mua këtë fjalë, unë ti kam thonë të në zbekun edhe më ta fut borën të të fyshit. Më thon, e kja pjesa. Nga një akuzuar për dhunë, Valentina tashmë tregoi se është një viktimë e dhunës së vjehrrit dhe në raste të tjera. Madje ajo thekson se është rreth disa që tërheq denoncimet nga komisariati. A është e parë që vjehrri juaj ushtron dhunë ndaj jush ose në familje? Jo, më zemër, e kam denoncuar edhe para 3 viteve. E kam denoncuar para 3 viteve. Ka pas çiste në shtëpi, i kena policia ka marr çiste. Më ka thënë prokurori, a do në elon në burg, më ka, prokurori në lejtë, më ka thirë, kam shku me gjithë djallë në malë që kam italisët. A do në elon në burg, i kam thënë ju e pas të më vjenë turp me elon vjerë në burg. Vetëm I thash, nuk du që ne të në shtetsojna. Jena në shtetë tonë, në halë tonë, në punë tonë, jena të rritë fmi, kena familje, nuk du si fmi të mi të shofin gjyshin në vetë në burg. Ajo bën një thirje për të gjitha gratë që janë prej dhunës në familje. Kur më të të hitë denoncimin, që se një herë denoncove burin, vjerrin, ose kur të si erë, saj e të rrhoqë denoncimin, ke marë punë. Rritë të në zirën punë, ka bëjnë burgu, nuk është tërpë mi dalë zëtë vetës, nuk është tërpë me denoncu dikan që dënë me vra dikan, dënë me mytë dikan. Ku shë ka pa e në trinë atje, se të nesër prej një njëri I zakonë që mund është mu përvitim.